Neziri, cila është kauza që keni me shty nëse bëheni deputat? Unë po mendoj që të gjitha qëndrimet që do t'i mbojnë në Parlamentin e Kosovës do t'jenë konform interesave qytetarëve të Kosovës. Ndoshta kjo temë në kuadër për drejtat e njerit dhe drejtat e qytetarëve të Kosovës është bo hit të deputetët tonë. Unë mendoj se kauza kryesore që ka me qenë do t'jem zoni i qytetarëve të Mitrovicës, e veçmas zoni i qytetarëve të Shalës Bajgores, region i cili ka 29 fshatra dhe nuk përfaqësohet me deputet, pikërisht për shkak ligjit zgjedhor të cilin po e diskriminon këtë region të Shalës Bajgores. Nëse e merrni mandatin, a keni me vazhdu me qenë deputet apo keni me kalu me ndonjë post tjetër? Unë nuk kisha desh të kaloj në asnjë post tjetër. Posti më i rëndësishëm për mua është posti ku unë do të mund të përfaqësoj interesat e qytetarëve të cilët më kanë votuar mua dhe për të cilët do të punoj pa ndërprerje. Cila taksa mendoni se duhet me ul dhe cilat me rrit në Kosovë? Taksat të cilat unë kisha pas dëshirë me rrit do të ishte akciza ndaj duhanit, alkoolit dhe pijeve të cilat po e dëmtojnë rinin dhe shoqërinë tonë, ndërsa prodhimtarinë në taksa kryesore që do kishte ndiku tek qytetarët do të ishte që taks për prodhimtari do që do i mundsonte qytetarëve që produktet e veta t'i nxjerrin në treg me çmim sa më të lirë dhe taksa kryesore që unë kisha mendu me ngrit do të ishte produkte që vinë ose importohen nga jashtë të kenë një taks më të madhe se produktet që prodhohen në vendin tonë. Cilat janë 3 amandamentet e para që keni me i propozu? Tash është ndoshta pyetje pak që nuk kisha pas dëshirë me dhënë shumë mendime, mirë po amandamentet të cilat deri tash kanë kaluar në Kuvendin e Kosovës nuk them që janë të këqija, por do kisha pas dëshirë që ato amandamente që janë votu të realizohen dhe zbatohen. Pra, qytetarët e Kosovës nuk po vujnë për amandamente dhe për ligje, po po vujnë për zbatueshmëritë e këtyre amendamenteve. Cilat janë 3 problemet apo nevojat kryesore të komunës prej nga vene? Problemet kryesore të komunës nga ONV është se 20 vite autostrada Mitrovic-Prishtinë nuk po përfundon. Problemi tjetër është caktimi kujfeve administrativ mes 2 komunave, të cilat pa dashje ose me dashje të dikujt po shkojnë duke u zvarritur dhe duke ja komplikuar statën Mitrovicës dhe amandament dhe pika e tretë që unë kisha pas dëshirë për qytetarët e Mitrovicës është që ndotja e ajrit përmirësohet dhe automjetet që vinë në komunën e Mitrovicës të jenë të pajisur me cilësi të ajrit, domethënë që ke mundësi që ajri në Mitrovicë të jetë më i mirë, meqenëse se Mitrovica ka qenë ndër qytetet më ndotura dhe banorët këtu kanë vujt edhe sot e kësaj dite për shkak ndotjes së madhe të ajrit. Zotri Neziri, a ka gjasa me ndru partinë ku jeni tash? Jo, gjithë thojnë kështu, po unë nuk jam i mendimit që partinë duhet me ndru, sepse Vesel Neziri nëse është e mirë në këtë parti, atëherë s'kam nevojë të shkoj ndonjë parti tjetër, sepse partia nuk më ndryshon mua, po unë duhet ta ndryshoj partinë. A ka gjasa me votu kundër qëndrimit të grupit tuaj parlamentar? Kur nuk do të jem kukull i partisë, por do të jem zëri i qytetarëve. Cili grup i diskriminuar do ta ndjente më shumë të përkrajën tuaj si deputat? Unë mendoj se grupi më i diskriminuar janë gratë, po jo gratë të cilat merren me organizata jo qeveritare, ato nuk i përfaqësojnë drejtat e grave, ato i përfaqësojnë interesin e ngushtë tyre, ndërsa unë mendoj se gratë të cilat i mbajnë familjet e tyre dhe merren me prodhime drejtore, unë ato grupe do t'i kisha përkrahur mas tepërmi, sepse dihet se në Kosovë nënat shtatzane janë më të diskriminuar në Kosovë. Çka do të bëni për përmirësimin e ambientit dhe ajrit të ndotur në Kosovë? Plan konkret nuk kam. A jeni për apo kundër ndërtimit të termocentralit të tretë me çmër? Kundër. A jeni për apo kundër djegjes së çmyrit në për shtëpi gjadimrit? Kundër. A jeni për apo kundër përdorimit të qeseve të plastikës? Jam kundër përdorimit. A jeni për apo kundër shitjes së Telekomit Kosovës? Për. A jeni për apo kundër ndërtimit të autostradës së Dugaxhinit? Kundër. A jeni për apo kundër shkëmbimit të territoreve me Serbinë? Pse, a ka me diçka pa shkëmbim dhe qëta? Si është
është përgjigja juaj? Përgjigje këtu nuk kam, do shikojmë kur vina mandamenta atje çfarë po propozohet. A jeni për apo kundër heqjes së tarifës me Serbin? Me Serbin, qofse do më këshilju të flas ma gjatë. Në rast se vërtet do të kishte pasur bojkot total, do të isha pro. Po me këtë tarifë që neve na kanë vendosur, nuk ka përfitu kërkush vetëm ata grupet e interesit, sepse mall servis po futet për çdo ditë dhe nuk ka bllokat tyre. Qofse do të ketë bllokat totale, unë do kisha për krah. A do thotë që jeni kundër? Po, në këtë formë po. A jeni për apo kundër ndërtimit të hidrocentraleve në lumenjtë të Kosovës? Nuk jam kundër, nëse zbatohet ligji, po në kështu si do i blloku totalisht dhe duke ndalë rrjedhën e ujit jam kundër. A jeni për apo kundër mbylljes së universiteteve publike nëpër komuna nëse nuk i akreditohen programet nga Agjencia e Akreditimit? Unë po mendoj se duhet të mbyllen gjitha ato universitete ku nuk shpërndahet dije, po shpërndahet voshiten diploma në mënyrë legale. A jeni për apo kundër monopolit në homologim? Kundër. A jeni për apo kundër martesave në mes të gjinisë së njëjtë? Shumë kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Jam pro shamis në shkolla, ndërsa kundër ekstravaganizmi në shkolla jam kundër. A jeni për apo kundër kuotës për deputet nga diaspora? Unë po të kisha pas mundësi të gjithë deputetë kisha sill nga diaspora. A je për apo kundër ridizajnimit të skemës për veteranët e luftës me cilën është abuzuar deri tash? Mu më vjen turp se jam veteran me atë që kam bërë deri sot dhe kisha pas shumë dëshirë që vetëm veteranët e vërtet të jenë listat e veteranëve. A jeni për apo kundër ridizajnimit të kësaj skeme? Jam pro ridizajnimit. A jeni për apo kundër heqjes së kartonit të gjelbër për diasporën? Jam pro heqjes së kartonit të gjelbër. Mjaft kam vujt qytetar tonë. Kush po financon fushatën? Vetë. Sa vende pune i keni momentalisht dhe sa vende pune keni me imbaj gjatë kohës kur jeni deputet apo minister? Kam një vend pune si profesor i rregull pranë shkollës të mesme teknike dhe jam antar i Kuvendit Komunal Mitrovicës dhe besoj që në rast se nuk zgjidhen deputet dhe fillon me u apliku paga për deputet, jam shumë i bindur se nuk do të rri penge asoj, por do t'ja lëshoj vendin pasardhëse që është në rend për të hyrë deputet. Sa janë të hyrat mujore dhe çfarë pasuri e keni? Të hyrat mujore të mia të personale janë sposhku me grunë dhe dikun 1200 euro. Pasuri tjetër? Pasuri tjetër kam një shtëpi. A e keni pasurinë e përbashkë me grunë tuaj? Por derisa jemi bashkë, më thëmë se pasuria shket e gruas, po e menaxhojmë bashkë edhe nuk na pengon kjo. A e keni të regjistruar bashkë? Unë besoj që po. Po. Sepse ligji kështu të jep. Pa e keni të regjistruar as kumujt me ble shtëpinë pa pëlqimin e gruas edhe në momentin që e kemi nënshkruar bashkë kemi hyrë kredi, kështu që nuk ka ne. Herën e fundit kur jeni smur, ku jeni shëruar, në spital privat apo publik? Për fat mirë nuk jam smu asnjëherë dhe nuk e mbaj mend që kam të mjekun në herë. Ku keni me shku kur bëni deputet nëse sëmureni? Në spital privat apo publik? Unë me gjas do shku në spitalin privat në qoftë se do të kishte kushte, po në qoftë se smunja kërkon diçka tjetër, atëherë duhet me gjetë alternativa tjera, po më besoj që në këtë mandat, kur do që të jenë, edhe unë mos jem, do të kisha bo përpikje maksimale, do të kisha lutë gjithë që ligji për shëndetësi të aplikohet, sepse atë ligj e mbyten me shkatrimin dhe me largimin e ministrit Tagani, i cili e pruni në vijë Ministrinë e Shëndetësisë dhe ligji për shëndetësi është zbatohet prej 2015 dhe i them qytetarëve të Kosovës, ankoni dhe kërkoni drejtësi, sepse ligji për shëndetësi është zbatohet nga 2015. Fëmijët tuaj a janë në shkolla publike apo private? Fëmijët e mi janë në shkollën publike dhe asnjëherë s'do shkojmë në shkollë private. Sa familjari keni të papunë dhe a keni me i punësu gjatë kohës që merrni mandatin? Asnjë familjar jemi nuk është pa punë, për fat keq ata punë kanë gjetë dikun, po jo në Kosovë. A do ndikoni në të ardhmen në rast se kthehen këto? A do ndikoni në punësimin e tyre? Ti po pyeta këshe pas shef, e unë po them që ata nuk kthehen. Përderisa ka është ja situatë dhe ne jam kam vështirësuar kthimin atyre, po mund të them që do kisha bërë çmos për t'i kthy, po gjasat janë të vogla për t'u kthy ata këtu. Qysh keni me votu për fatin e Trepçës, me u privatizu apo me mbet nën qeverisin shtetërore? Votimi jem është
që Trepqa të privatizohet dhe të menaxhohet nga ata të cilët vërtet do t'ja dim vlerën Trepqës. Me cilin projekt keni me kushtëzu votën tuaj për buxhet? Projektin e parë që unë e kisha kushtëzuar për buxhet do t'ishte aplikimi i skemes shëndetësore, zbatimi i ligjit për shëndetësi. Cili ka me qenë projekti ose puna me cilën keni me lanë gjurmë të trashëgimia juaj si deputat? Nështë kjo është heret me folë, po aja që unë kisha pas dëshirë që të la gjurmë është që fëmijëve tonë të sigurojmë letarme dhe ata mos lëvizin nga Kosova. Që sigurojmë vendet lira të punës, kjo është. Për mu, sot është heroj maj madhaj që dhe hapnjë vend punëve, për këtë kisha pas shumë dëshirë që të kontribuoj në hapnjë vendet punëve, me ligje që të të miratojmë Parlamentin e Kosovës. Sa pyetje parlamentare keni me i palashtru brenda një viti? Unë si deputet, si antari i kuvendit, brenda vitis deri në 30 pyetje parlamentare grupit tem i kam bërë dhe për fat keq shumica e pyetjeve s'kam marrë përgjigje. Kisha pas dëshirë që pyetje që i bëj unë të marrë përgjigje dhe të marrë përgjigje pozitive normalisht. Sa takime me qytetar keni me i mbajt gjatë një viti apo mandati? Mesatarisht, nditje 2 ose 3 takime do t'i zhvillojmë me qytetarë. Makinat më të vjetra se cili vit nuk duhet lejohen që të importohen në Kosovë? Unë besoj që edhe kjo 10 vit që është i gjatë, po kjo 10 vit që do t'ishte i preferuar me kanë këtu, sepse ligji është e parashe dhe unë nuk jam kundër ligjit. Sa dëgjime publike keni me inicu në komisionet ku keni me qenë pjesë? Nuk i di. Varësisht ndonjë mesatare? Po mboret ako me kanë pjesë e komisioneve jo, po Po nëse do t'jeni? unë 3 dëgjime publike kisha pas dëshirë që në atë komision të bëhen. A jep një dorëheqje nëse ju ngritet akt akuz? Po, A e votoni rrëzimin e qeverisë nëse kryeministri ka akt akuz? po, A e votoni një qeveri që i ka mbi 15 ministri? po, Sa zëvendës ministra duhet i ketë një ministri? 2. A keni me votu për antarësime në bordet të ndërmarrjeve publike dhe shoqërore njerëzit që nuk i plotësojnë kushtet për emrim? Jo, A keni me i bo transparente fondet e partisë? po, A keni me i hap dokumentet apo faturat në kuvend ose ministri? po.